të fillosh me emrin e Zotit. Po çdo të thot fillosh me emrin e Zotit. Të dashur miq, të fillosh me emrin e Zotit është ta fillosh diçka me mbarësi. Do të thot të kërkosh lejen dhe miratimin e Zotit, krijuesit dhe kontrolluesit të gjithçkaje, për të bërë çka do të bësh dhe për të arritur atje ku do të arrish. Në besimin islam, kjo çështje ka marrë një trajt shumë themelore, saqë shpreha Bismillahirrahmanirrahim me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit, përmendet në fillim të çdo kapitulli të Kuranit. Madje profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të, thekson se një punë që nuk përmendet emri i Zotit, nuk ka begati në të. Faktikisht Bismillah është gjuha e natyrshme e çdo gjëje që do të zhvillohet. Është nota e parë e simfonisë së të gjithë krijesave në univers. Të mendojmë pak për shembull një grusht dhe, të vendosim në të një farë molle. Ajo farë e vogël, mbas disa ditësh do të çajë lëvozhgën e vetë dhe do të nxjerrë filizën. Mbas disa kohësh do të jetë bërë një pemë, e mbas disa vitesh do të japë fruta. Çfarë bëri kjo farë që u shndrua nga një farë sa një pikë ujë në një pemë të madhe me gjethe, me fruta? A kishte aftësi të veçanta që arriti ta bënte këtë? Kjo farë e voskël zbërë gjë tjetër verse u mbështet në emrin e krijuesit të adaptishëm. Dhe me gjuhën e gjendjes së vet, tha Bismillah. Tha Bismillah dhe toka i dha nevojat që kishte. I dha ujin, i dha mineralet. Ajo tha Bismillah, e dielli i dha energji nga energjia e vet. Tha Bismillah e ajri i dha frymë nga fryma e vet. I dha oksigjenin. Tha Bismillah dhe Allahu i ngarkoi peshën një peme të tërë, një fare sa një pikë ujë. Ajo tha Bismillah me gjuhën e gjendjes së saj. Dhe të gjithë që kishte rreth e rrotull, ju nënshtruan këtij emër madhështor. E njohën si mik dhe i dhanë që kishin për t'i shërbyer. Po, miku im, sikur ti t'ishe në mes të një shkretëtire, si do të preferoje të ecje? Si një nacak, apo do të preferoje të merre emrin e një kryetari fisi, emri i cili do t'i hapet dyert e gjithë çadrave dhe do të mbronte nga çdo plaçkitës apo grabitqar? Padyshim që përgjigja do të ishte të merrje emrin e kryetari fisi. Janë në të njëjtën mënyrë. Me gjuhën e gjendjes së tyre, gjithë krijesat thon Bismillah. Pra kanë në referencë emrin e Zotit dhe çdo gjë shkon në ndihmë të çdo gjëje, sepse ato kërkojnë në emër të Zotit. Kësisoj, pemët thon Bismillah dhe i mbushin duart e tyre nga thesari i mëshirës dhe na dhurojnë fruta. Edhe kafshët e bekuara si lopa, deveja, delja, dhia e të tjera, me gjuhën e gjendjes së tyre ato thon Bismillah dhe bëhen burime qumshti nga bolluku i mëshirës, duke na ofruar ushqim të shkëlqyer dhe të domosdoshëm për jetën tonë. Rrënjët e buta të bimëve dhe pemëve, edhe ato thon Bismillah dhe shpojnë e kalojnë nëpërmjet tokës apo edhe përmes shkëmbimeve të fortë ndonjëherë. Bismillah thon atomet dhe elektronet rrotullohen pa pushim rreth bërthamës së tyre. Bismillah thon planetet, e notojnë në harmoni të plot në universin e pamat, pa u përplasur me njëri tjetrin. Bismillah thon ret dhe e begatojnë tokën me ujë nga prehri i tyre. Bismillah pra është burim i pashtershëm mirësie dhe një fuqie pafundme. Bismillah lidh nevojën e pafundme tënden me fuqinë absolute të krijuesit të gjithpushtetshëm. E gjithë kjo sa thamë ne, faktikisht është një nga mira mënyrat për të lexuar ngjarjet me këndvështrimin e besimit. Prandaj edhe ti, dashur mik, thuaj Bismillah në veprimet e tua të përditshme, me qëllim që i gjithë universi të të vijë në ndihmë, në emër të Krijuesit të Gjithpushtetshëm. Filloje ditën me Bismillah. Filloje fjalën me Bismillah. Filloje ushqimin me Bismillah. Fli me Bismillah e zgjohu me Bismillah. Jep pra me emrin e Zotit, e merë me emrin e Zotit. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Me këtë shprehje të bekuar, që është fillimi i çdo mbarësie, e fillojmë edhe ne sezonin e dytë të bisedave tona. Miru pafshim në takimin e radhës.